Prokuroria pritet të ndaj dosjen e shpërtimeve të Tritolit në kryeqytet. Burime pranë organit akuzës thanë se pas ngjarjeve të 10 shkurtit, shpërtimi në afërsi të banesës së zyrtarit të policisë do të hetohet veçmas. Kjo për shkak të cilësive të veçanta të Alfred Numanit, i cili aktualisht mban postin e drejtorit të krimeve të rënda në policinë e Korçës, por edhe mekanizmi të përdorur në aktivizimin e Tritolit. Në ngjarjen e orës 3:50 minuta në rrugën Arben Minga, fiks një orë pas shpërtimit në farmacinë e babait të ministrit të brendshëm, u shëmtuaj se i gjithë shpushimi i katit 5 të një pallati. Dera e apartamentit të zyrtarit të policisë u hot në erë nga 400 gram tritol, që u aktivizua me fitil për cjellës. Në vendngjarje u gjetën dy copra mbetje me duke si fitil zjarë për cjellës në gjurë të verdhë, me gjatësi 35 cm dhe 90 cm. Të djegura dhe merë karakteristiket barutit djegur. Si pas ekspertëve, mekanizmi me djegje është bërë në një kohë që policia ndodhej disa bloqe mëtej në farmacinë e Bashkim Tahirit. Kjo pasi 90 cm fitil për cjellës digjet për rreth 2 minuta e 30 sekonda. Dhe hetuesit besojnë se është bërë manualisht. Edhe pse nuk ka shumë detaje mbi shpërtimin në apartamentin e Numanit, dyshohet se ai mund të jetë bërë nga të tjerë persona të cilët lëviznin me automjet. Deri më tani motivi i shpërtimit mendohet jetë për shkak të detyrës, ndonëse prokuroria i heton si akte terroriste të treja ngjarjet.